Notari palestinez Yazan al-Bawab, i cili po stërvitet për lojrat olimpike 2024 në Paris, ka një mision. Ai dëshiron të përfaqësojë palestinezët që po përballen me luftime të ashpra në Gaza. Këto lojra olimpike, të cilat fillojnë në Paris me 26 korrik, janë ndoshta më të rëndësishme se lojrat e fundit në vitin 2021, kur ai garoi në Tokyo, sipas Yazan. Bawab 24 vjeç, i cili ka lindur në Arabinë Saudite, nga prindur refugjat palestinez, po ndjek një ëndër që nuk është vetëm me ti. Ëndër e babai tim ishte të mësonte notë dhe të bëje notar, por ai nuk mundi ta bënte këtë, nuk e pati mundësinë kurrë. Ishte refugjat dhe nuk ishte as ushqim. Pal Zotit, ëndrat i u realizua përmes djalit të tij. Ai shkrenar që unë arrita në këtë fazë, që ai kurrë nuk mundi. Unë u largova nga Palestina, por mbetem palestinez. Mendoj për Palestinën çdo ditë dhe çdo sekond dhe duhet i përfaqësoj palestinezët në mënyrën më të mirë. Por babai i tij, Rashad al-Bawab, i cili u largua nga territori palestinez kur ishte 18 vjeç, nuk ishte në gjendje të realizonte atë ëndër. Doja që Yazan të merrej me not, sepse më pëlqente noti dhe është një sport i bukur. Kjo është diçka që nuk mund ta bëja. Kisha një jetë të vështirë, kështu që nuk mund të notoja apo të merresha me sport. Kështu që zgjodha notin për Yazan dhe ëndërroja që në të ardhmen të bëhej ndër notarët më të njohur. Babai i tij shpreh se garat e ardhshme në Paris janë një mundësi për djalin e tij për të ndihmuar kauzën palestineze. Hey, fursa kbire la Yazan. Kjo është një mundësi e madhe për Yazan, e sidomos për të në nivel personal që të jetë në Olimpiadën e Parisit, sepse nuk është e lehtë për një person që të arrijë në këtë nivel. Por ajo që është më rëndësishme është se ai përfaqëson një popull të shtypur, të drejtat e të cilit janë të shtypura. Pra, që ai të jetë në pishin, ndoshta njerëzit do të kuptojnë se Yazan përfaqëson këtë popull dhe se ky popull ekziston në Palestinë. Yani mumkin bujudo fil masbah. Në Dubai, al-Bawab stërvitet vetë së bashku me trajnerin e tij palestinez Ahmed Gebrel, i cili përfaqësoi Palestinën në lojrat olimpike në Londër në vitin 2012 dhe në Rio në 2016. Yazan është ndër notarët shumë të veçantë, ndër ata që kanë krijuar histori për notin palestinez. Unë shoh se ai është një notar që përfaqëson Palestinën në mënyrë të shkëlqyer. I uroj fat dhe kam besim se ai do të arrijë nivele të mëdha dhe do të përfaqësojë Palestinën në mënyrën më të mirë. Al-Bawab do të udhëtojë në një kamp trajnimi olimpik në Holandë dhe më pas në Francë. Për para konkursit, fokusi i tij do të jenë në tre gjëra: stërvitje, ushqim i shëndetshëm dhe gjumë. Shpresoj se jemi të mirë pritur si palestinez dhe shpresoj se do të fitojmë diçka për ta bërë vendin dhe popullin ton krenar. Njerëzit në Palestinë po kalojnë periudha të vështira, kështu që shpresoj që ne t'i bëjmë ata të lumtur. Përveç bombardimeve pothuajse të vazhdueshme, palestinezët në Gaza po vuajnë një krizë humanitare me mungese të mëdha të ushqimit, karburantit dhe ilaçeve. Shumë prej shtëpive të tyre janë shkatruar. Kriza humanitare në Gazën Jugore po përgjigjohet shpejt për 10 mijëra njerëz të zhvendosur të grumbulluar në një zonë përgjat bregut të Gazës, mes të nxehtit të verës dhe ku konflikti aktiv dhe palishmëria po e bëjnë pothuajse të pamundur përpunuesit e ndihmës për të përmbushur nevojat në rritje. Shumë familje raportojnë se han vetëm një vakt çdo ditë, me disa që han një vakt çdo 2 ose 3 ditë, thuhet në raportin e OKB-s. Rajoni gjithashtu po duket si po i afrohet më shumë luftës së përgjithshme mes Izraelit dhe Hezbollahut për shkak të përshkallëzimit të vazhdueshëm, edhe nëse jo e qëllimshme, një luftë mund të shpërthejë sërish mes përleshjeve në kufirin mes Lebanit dhe Izraelit. Lojrat olimpike do të mbahen në Paris nga 26 korriku deri më 11 gusht, pasuar nga lojrat paralimpike, të cilat fillojnë nga 28 gushti deri më 8 shtator. Programi i lojrave olimpike verore në 2024 do të ketë 329 gara, ndërsa lojrat paralimpike do të bashkojnë 4400 atlet paraolimpik nga 182 vende nga mbarbota, për më shumë se 500 ngjarje sportive.
Konkursi pritet të ndiqet nga më shumë se 3.5 milion spektatorë në mbar botën.